nuk shlyhet asnjëherë. Ylli Manjani kam pritur në studio. Ylli, do të veprojmë kështu bashk. Të kam gjetur dy tema të cilat janë për të diskutuar, pastaj do të bëjmë një ndërprerje publicitare në bashk, ti do të qëndrosh në studio, që unë të kthehem tek pjesa e intervistës, meqë ajo nuk është në pozicionin e dhënies së opinionit të këndit që ti ke, okay. Sepse kam disa janë bërë ndërkohë tani më disa pyetje që kam kureshtje të t'i bëj, edhe okay. Natyrisht do t'i bëj në fund. Duket sikur historia me presidentin e Republikës, pra mungesa e emrit, mungesa e fytyrës, mungesa e tregon një lloj mungesa e të bërit të paktën të shitshme si ngjarje, tregon dramë të madhe të atyre që kanë në dorë, në këtë rast kryeministrin dhe të vetët në parlament, po dhe një lloj mungese krijushmërie, do kisha thënë. Unë mendoj që është papërgjithshmëri politike dhe është një antikushtetutshmëri e frikshme. Edhe gjithë palëve. Sigurisht përgjigjes bëhet qeveria, është më e dukshme, sepse qeveria ka numra dhe qeveria për shkak të numrave, kur them qeveria pushteti, mazhoranca, për shkak të numrave nuk lejohej që të kalonte në një shpikje kushtetuese, shpikje, që po bëjmë, që s'kemi kandidat, po kalojmë raundin. Nuk thot kështu kushtetuta. Kushtetuta thotë raundi bëhet midis kandidatëve. Pra duhet të dalin emrat bile shpejt, të diskutohet edhe në popull mundësisht, edhe pse populli nuk voton. Patjetër, vetëm këtë nuk e thot kushtetuta. Kjo është një shpikje tani. Kjo është një shpikje dhe racionalizim i atyre ustallarëve të Verozhës, që hajde ta kalojnë rrallën me konsensus pa konsensus, ti qenë të kaluara tre raundet e para. Pse tre raundet e para? Se tre raundet e para kërkojnë 84 vota për të miratuar kandidaturën e presidentit, ndërsa në raundin e 4 bëhet me 71 vota. Pra, gjitha kjo po shkon drejt zgjedhjes së presidentit, gjithë kjo shpikje, pra, po çon drejt zgjedhjes së presidentit, jo vetëm pa konsensus, jo vetëm pa diskutim, jo vetëm pa dialog, jo vetëm pa një debat politik në vetvete, por po shkon drejt një monizmi absolut. Shiko, Ylli, kryeministri dallushëm po kërkon një president që të jetë sipas ti jo anormal si meta, po normal, që do të ndonë në shërbim. Po kërkon një Shikoni, kryeministri kërkon atë që kërkon është në habitatin e tij. Kryeministri do Jo, pyetja në këtë rast është a mund t'i kthehet aty në një bumerang? Për sa kohë që merr vota, zis është bumerang, edhe çështja e teatrit që folet pak më parë ju, un kam një keqardhje shumë të madhe me thënë drejtën për qytetarët e Tiranës, të cilët jo vetëm nuk dhanë mbështetjen e duhur për teatrin, por shkon dhe i dhanë dhe votën këtyre. E kupton që bën atë krim, është krim e shoqëruar me krim kundër njerëzimit gjithashtu. Kështu që në këtë kuptim duhet i shohim gjërat pak më realist, sepse nëse bëjmë pyetjen pse sillen këta kështu, sillen sepse i pranojnë ata, i pranon populli valla. Çfarë kjo është thelbi gjës? Është një rreth vicios që duket rreth vicios, por në çështjet e demokracisë dhe në çështjet e politikës pronari është populli. Nëse populli cedon, tani nuk kemi çfarë të themi. Nuk kemi çfarë të themi. Pra në këtë kuptim them që Edi Rama është në habitatin e vet. Nëse është politikani më i votuar në vend, është ende më i pëlqyer se gjithë të tjerët, në sondazhe duket qartë, atëherë qartësisht ai do bëj atë që di të bëj. Jo, për këtë. Dhe s'ka masë dyshim. Dhe kjo është ashtu është. Pra duhet të themi gjërat siç janë, pa doreza. Nga ana tjetër, ajo që më habit është që opozita e cila është më shumë se sa e përçarë, është shkalafatur, është shpërdalluar, është inekzistente. Doni të bëjmë një bilanc së bashku fare të thjeshtë. Në 9 vjet që Edi Rama qeverisë, nuk ka opozitë fare më. 4 vitet e para kishte mazhorancë të fortë bashkë me LSI-n dhe Partia Demokratike në opozitë ishte thuajse e pandjeshme. Me përjashtim të ngjarjeve episodike të reformës në drejtësi, po ishte më tepër një qasje e LSI-s për të futur PD-n sesa pikpamje politike e Edi Ramës, dhe në 5 vitet e dyta të qeverisës tij, për të mandatin e dytë dhe viti i parë i mandatit të tretë, praktikisht është pa opozitë fare, po fare. Domethënë ai bën çfarë doi. Ka 9 vjet që me këtë vend bën çfarë doi qefi. Dhe kjo është një histori që ne kemi një problem shumë të madh demokratik dhe në këtë çështje edhe janë vetëm 3 episode realisht opozitare në këtë 9 vjet. Mbetjet kimike? Rruga e Durrës, që për mua kishin elementin e tyre butaforik. Rruga e Durrës Kukës, që i tha bështymin. Po bështymin aty. Po patjetër. Dhe ngjarja e tretë që i ka tha bështymin aty janë protesta e studentëve, që ishte rastësore, ishte krejtësisht e pafajshme, por u shqetësua. Tre
episode opozitare në 9 vjet ka populli shqiptar. Opozitarët ta shqetësojnë pak më shumë atë, kjo është për në kuptimin ta shqetësojnë. Kjo është problemi, edhe unë. Në tek e fundit të shqetësosh pushtetin nuk është një. Kur ju thash herën e fundit që rithemelimi duhet paraqisë në një kandidat, kisha parasysh eksakt këtë gjë, për të qenë korrekt me kushtetutën, për të qenë korrekt me njerëzit, për të qenë bashkëpunues. E po tani janë këto lojra taktike që meqense ne s'kemi konsensus, ne kot e hedhim kot emrin. Tani po mi po hidhe kot. Se kur të vinë emrat në fund, për shembull, nëse Rama do t'ia dali për të vendosur një socialist ose socialiste, do vendosi ose një njeri nga opozita por me lidhje të forta etj etj. Në këtë rast, do diskutohet në Shqipëri, do thonë njerëzit, ç'ishte ky njeri që zgjodhën dhe që e vun në. Mua më shqetëson kjo gjë, nuk është kjo kushtetuta e Shqipërisë, kushtetuta e shkruar, kushtetuta për të cilën populli shqiptar ka rënë dakord në 28 nëntor 1999 në referendum, nuk është kjo kushtetuta, nuk është. Populli duhet ta di këtë gjë. Nuk është kjo kushtetuta juaj. Është e shpikur, është e sajuar. Ka dalë totalisht nga shtrati kushtetues, procesi zgjedhjes presidentit dhe tashmë është i gjithë në dorë dhe në xhepin e një njeriu vetëm, i cili sundon pa opozitë, pa asgjë për gjëra përballë. Sundon edhe duke mashtruar popullin e vet. Dhe kjo është e vërteta e kësaj gjëje. Duke marrë tu thon këtë. Kjo nuk e përjashton as pak nga përgjësia politike opozitën shqiptare. Do të dua ta dekonstruktoj pak luftën politike midis kahëve të kundërta, duke u bazuar tek e folura, tek komunikimi. Natyrisht, populli e ka përcaktuar përpara, gjuha kocë nuk është, por kocë ka thyen, ajo është e fortë. Përpara pak ditësh në programin e TPZ të televizionit MCN, këto i them që të ruhen autorësia dhe mos ta i heqin nga youtuberërat. Okay. Të Ylli Rakipit ishte ftuar tani Partia Socialiste ka dhe si Spiro Pali që ka një të folur të ashpër, lajeske shpesh, domethënë këtë profil ka, po ka edhe zonja relativisht të buta si zonja Felaj, të cilin ti nuk nisesh që ta kesh i natë në një sens. Mirë po, zonja Felaj, për gazetarin që i bëri pyetje kryeministit Rama, në që u bë shumë diskutim dhe ne u ta dëgjojmë dhe diskutojmë dhe atë, për këtë gazetar dhe për mënyrën se sa i bëri pyetjen, ajo pati këtë reagim. Shojmë bashkë. Theni dhe atë pjesën që bën atë se kishin ftuar se në palaço cirku që edhe imiton Demek, për t'i dhënë vetes që kë imiton? E dëgjuat apo s'e ke dëgjuar? Po imiton. Imiton atë që ka dëgjuar në një përgjim. Për palaço. Sjellje për palaço. Djalin nuk e di të dalë në dorë. Ajo është sjellje për palaço, dhe nëse ti atë djalë ke parë, dije për të parë, unë kam parë më shumë se sa dje. Po kush është ai? Dhe ju nuk mund ta mohoni. Gazetari atyre që i vanë veten për gazetar. Ka një tufë të vërtet ignorantësh. Pra shikoj çfarë, jo, nuk është, nuk më takon mua të bëj të bëj gjykimin. Po Ylli, çfarë mendon ti? Atëherë, asu nuk do të bëj gjykim, por shikoni, kjo është pa diskutim jashtë saqeve etike në të folur, pa diskutim. E lidhje me etikën nuk ka. Është më tepër për një person që ka marrë të detyrë ekzekutive, përveç se është deputete, ka qenë dhe ministre në qeveri. Ne kemi qenë në një tryezë, pak a shumë kemi marrë vendime në këtë shtet bashkë me zonjën Felaj, dhe më thonë drejtën më çudit gjuha për shkak të personazhit të Felaj. Nga ana tjetër, zonja është pjesë e një ekipi politik, i cili ka disa lloj mënyrash komunikimi. Deri më sot Rama ka qenë politikan që ka insistuar shumë për komunikimin etik. Pavarësisht domethënë kritikave që kemi për të, për sjelljen e tij, por ka insistuar shumë në komunikimin etik. Dhe për këtë i duhet hequr kapela. I duhesh hequr. Kohët e fundit ka dalë dhe ky nga shinat e komunikimit etik dhe ka shkuar tek gjuha fyese, që edhe kjo hajde tolerohet në politik, deri diku, Ballkani jemi, Shqipëri jemi, po ka shkuar në një ekstremitet edhe më të madh se sa antietika apo gjuha fyese. Tashmë po flasim për urrëtitje. Tashmë në Shqipëri politika zyrtare dhe për një zyrtar është e pafalshme. Shikoni, në qofse një hebrej, dalja emocionale dhe psikike jashtë shinave të përcaktuara shumë mirë për të qenë
i energjizuar por etik për të qenë kujdesshëm dhe elegant. Nëse në vend të fjalës hebrej përdoret fjala chifut, është nxitje e urrëties sot në Perëndim. Tani vim tek situata në Shqipëri. Urrëtia, gjuha e urrëties dhe për më tepër sjellja e urrëties, nxitja e urrëties, pra të nxisësh njerëz që të urrejnë dikë tjetër, ka 200 vjet që është ndaluar në konventat aty ku flitet demokratikisht korrekt. Ka konventa për këtë punë, janë shmbledhur njerëzimi për ta ndaluar këtë lloj sjellje, për ta ndaluar këtë lloj gjuhe, për ta ndaluar këtë mënyrë komunikimi, aq më tepër në politikë. Sepse në politikë do duhet bashkëpunosh. Është me detyrim përcaktim loja në politikë. Flasim në një politikë demokratike. Përndryshe, nëse s'kemi politikë demokratike, gjuha e urrëties çon në eliminim. Pra Enver Hoxha urrente opozitën dhe vrau 40 deputet. I çoi bam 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 iku. Kjo është gjuha e urrëties. Gjuha e urrëties këtu ç'o. Marrim dhe analizojmë Edi Ramën sot. Edi Rama thot: "Ty Sali Berisha nuk të flas me gojë. Nuk komunikoj me ty sepse ti je, nuk e di ç'është, është non grata." Kjo është pak a shumë gjuha zyrtare e urrëties. Çdo më thon nuk komunikon, nuk çdo më thon nuk bashkëpunon. Dhe ç'a thot? Kushdo që i shkon mbrapa këtij do ta haj. Pra, nxit dhe urrëtie, nxit dhe përçarje, nxit dhe dasi. Kjo është një gjuhë e papranueshme. Kjo është një, vazhdojmë më tej, nuk është vetëm gjuhë. I nxorën kartonat e kuq me urdhër politike, ja tregoshin Berishës në Turi, sikur ja tregoshin Berin. Fakt, ata vendosën shtetin në një jeopard, në një situatë shumë të rrezikshme në raportin ndërkombëtar. Pra shteti shqiptar del pro dhunës serbe në Srebrenicë. Mbështet genocidin, mbështet dhunën, shteti shqiptar. Dhe pse ndodh kjo? Për shkak të qasjes së urrëties. Unë urrej atë dhe punë e madhe se shteti im ndëshkohet. Po çfarë është kjo? Zonja Fjela është pjesë e këtij entourazhi. Natyrisht. Ka dëgjuar diçka aty? Ka dëgjuar fjalor të tillë dhe sigurisht që mund mos e ka dëgjuar, mund mos ke dëgjuar ajo në mënyrë se si sillet partia politike në Shqipëri. Bashkë dhe pse tani mund të them një fakt. Një kolegu im na tregonte mënyrën se si i kishte reaguar një grua padyshim gjysmë çmendur në këtë rast me këtë gjuhën e urrëties, sepse ai kishte thënë që në Tiranë është bërë një shkollë pa rregulla, pa procedura dhe kryetari i bashkisë nuk ka zbatuar ligjin. Ajo i tha: "Ti duhet ta mbyllësh gojën", i tha, sepse kryetari i bashkisë, edhe nëse e ka bërë pa rregulla, e ka bërë shkollë sipas logjikës së kësaj gruas dhe kësaj të folure, nëse ti vjedh për një shkollë, vjedhja jote është e justifikuar. Po, ajo shikoj, kjo është e folur politike tani. Unë prap na ka lodhur kë e folura politike, jo, po, e folura normale. Shkoll, e folura është ajo që është. Kemi shkuar në jo, urrëtia është gjëja më e poshtë që mund të ndodhë në një shoqëri. Është, domethënë, ti ndash njerëzit me gjuhë urrëtie, pra ti karikosh njerëzit me mledh. Hajtë i bjem qenit, shikoni, organizatet terroriste shkojnë lindur, i miklon, i izolon, i lënçon, i fëmë me shpatullë për muri, që të bëja, do reagoj, kjo është situata, dhe kjo nuk është politike mënqur. Kjo të kthehet një ditë kundër. Kjo të kthehet, po të kthehet turive, dhe të kthehet lërë qoftë, dhe kjo është një histori që nuk duhet i alejojmë vetës. Domthon, është një gjë tjetër. Kur thohet që VC-t e Erion Velis nuk duhet të jetojë spaku, por VC-t e Vjerrit dhe të Vjerrës së gjyqtarëve dhe të prokurorëve, e dini ç'a i kërkojnë dikujt, i kishin kërkuar në Veting një gjyqtari, a e ka pagu Vjerri o që se kishte Vjerr në atë kohë, e kupton, në vitin 1993 shtëpinë e privatizuar, e ka pagu taksën apo jo? E kanë shkarkuar. Ndërsa për VC-n e një banjo publike që këta e quajnë VC-n, fakt ajo është një shkollë. Dhe është një tender brapa, dhe janë ca miliona lekë aty nga mrapa, i kërkojnë hesab spakut. Kjo quhet gabim. Ndërsa për këtë Vjerrin dhe Halen e, ku diun, falni për shprehjen, të paditura të Vjernis apo ku diun të Kushrive, të quhet luftë kundër korrupsionit. Kjo është dasi tjetër, por është gjuhë politike. Unë insistoj te kjo gjë. Me Sali Berishën ky zotëri ka bërë marrëveshje, ka ndryshuar kushtetutën. Me marrëveshjen e ndryshuar me Sali Berishën, Edi Rama sot e kësaj dite po e shijon pushtetin, po zgjedh dhe presidentin me kushtetutën e Sali Berishës. Dhe tati vet ka bashkëpunuar kjo zotëria me të, me këtë terroristin, me këtë korruptuarin. E dyta, nëse kjo është nëngrata dhe Sudash ka bashkëpunuar, pse bashkëpunon me Vangjush Dakon kë? Edhe ai është nëngrata. Më keq akoma, se Vangjushi është prapë shqiptar i on.
Po si është e mundur më që ha e pije fryrësh, frynzorët me dodikun e Bosnjës, serbin e Bosnjës, në ngrata gjithashtu. Shumë e ashpër në ngrata, për çështje të përçarjes edhe të nxitjes etnike. E ka shpallë Amerika, me atë rrin, e është burri mirë. Serbi Bosnjës është burri mirë, shqiptari Saliçi ka burri keq. Çfarë flet, çfarë gjuha është kjo? Çfarë sjellje është kjo? Mirë, nuk mund të desha të fokusohem te kjo gjë, sepse është, shikoni, është fundi i gjës. Nuk pas kësaj, në qoftë se urrëtia është pjesë e të bërit politik, këtu pastaj ka marrë fund gjëja. Shiko, ti ke bërë shumë mirë që e ke sjell këtë në diskutimin publik. Jemi në 2022-shin. Kjo duhet të folur që në 92-shin. Pra, që atëherë duhet të kishin patur nivelin kulturor, shpirtin demokratik, kulturën e përgjithshme të komunikimit. Ka bërë gabime. Padyshim, zoti Berisha duhet ta kishte i pari atëherë dhe të gjithë të tjerët më vonë, sepse nga rritja eksponenciale e agresivitetit të gjuhës së folur dhe energjizimit të militantëve poshtë, Shqipëria është shkatruar jo një herë, disa herë dhe rrezikon akoma që të shkatërrohet. Duhet të kuptoj një gjë, e fundit fjalë. Duhet ta kuptoj një gjë. Kundështari mundet politikisht, nuk mundet me diskutimin, patyshim dhe me ideve. Po jo me idenë që unë zbashkëpunoj, çfarë do të bësh? Do bashkëpunoj se s'bën më. Por para se të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare për të kthyer tek ty ylli, unë dua të bëj edhe një të të pyes edhe për një ngjarje të fundit që pati bën një zhurmë dje edhe sot. Një artikull sulmonte presidentin Meta. Mm-hmm. Presidenti Meta, po ta them ngjarjen në raport me shkak pasojën. Presidenti Meta menjëherë doli në konferencë për shtyp me media dhe tha unë jam gati të i përgjigjem çdo pyetje dhe në fakt gazetarët në Shqipëri duhet i kishin bërë të gjitha pyetjet, jo vetëm me atë që shkruhet, por edhe me atë që dihet ose s'dihet se si janë, ndoshta ka ndodhur, por të bën përshtypje një gjë që të krijohet një përshtypje që në Shqipëri është bërë tani më një normë që si me një raketë balistike interkontinentale, mm-hmm, ti paguan lobon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose në Europë që të vi një sulm ti bjeri armiku të për rivalit tënd këtu për praktikisht tregun e brendshëm. Atëherë, kjo është poshtërsia më e madhe që ka ndodhur në politikën në 30 viteve pluralizëm. Do më thënë janë miliona euro apo dollar apo lek, çfarë doni ju, nuk ka rëndësi, por nuk ka rëndësi shumë që shpenzohen partitë politike, veçanërisht udhëhecit politik, në vite i shpenzohen për të bler shërbime konsulence kryesisht amerikane për dy gjëra. E para, për të siguruar që e kanë mirë me Amerikën, sepse duhet ta kenë mirë me Amerikën, nuk e di, sepse nuk është provuar që të jep vota në Shqipëri. Dhe e dyta, dhe kjo e pasura mirë do të thotë që ti të blesh në një foto me presidentin, me një senator, ka lloj çmimesh, ka çmime për foto, në Amerikë blihet çdo gjë sa për dieni. Mosu nuk është ndaj sekret. Lobbying, do të thotë, atë që ne po ta marrim lobbying në Amerikë, këtu na e quajnë korrupsion, na e quajnë ushtrim ndikimit të paligjshëm. Por nuk ka rëndësi kjo. Domethënë thelbi është që ti mund të blesh një deklaratë publike, mund të blesh një foto me presidentin, mund t'i blesh gjitha me para. Po të kesh para, i blen gjitha këta me idenë që ti të shesësh mend shqiptarëve që e ke mirë me ata. Kjo histori është një histori idiote. Është një histori e papërgjeshme, është një histori që përpiqesh të gënjesh popullin tënd me ca teatra që i lunja shtetit. Popullit është mirë t'i thuhet sa lek harxhojnë udhëhecat e këtij vendi për të blerë këto lloj shërbimesh. Domethënë ka pasur edhe absurditete të sa natyre. Lulzim Basha u denoncua në Senatin Amerikan që ishte një nga kishte paguar për të lobuar kundër ambasadores që ishte caktuar para zonjës Kim. Domthon ka edhe kështu budalliqesh nga më idiotët, domthon se çaj duhet shefi të opozitës. Tok fertile është për absolutisht absurditete afrovitiane. Dhe unë nuk i vi fare historisë krim apo jo, dhe sa lek ka qenë. Po kjo është poshtërsi që i bëhet popullit shqiptar. Ne do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe pastaj do të jemi me Yllin tek pjesa e intervistës që un kam për të. Ju s'kam bërë intervistë deri tani, po këndi i ti është këndi i ti, ndërsa pak më vonë pastaj ne do të flasim me Engelbert Ruas, i cili është një këshilltar i UNESCO-s. Ta pyesim pak se ç'mendon ai, ç'mendon UNESCO për ngjarjet e Butrintit. Në fund fare, po një arkeolog, njëri i kulturës, Apollon Baçe, vjen për të bërë një intervistë të nivelit pankulturor në pjesën e fundit të programit. Kështu që mos u largoni nga ne, bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe kthehemi në A. Mirë. Me Ylli Manjanin jemi në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Ylli, për para disa ditësh është diskutuar dhe janë diskutuar shumë emra për presidentin e Republikës.
emra të cilët kanë filluar nga njerëz shumë të mirë të rëndësishëm deri tek çuditëra fantazmagorike të egosh të smura dhe të papërshtatshme, siç në fakt ndodh gjithmonë. Në një nga reagimet e tua në Facebook, ti kishe bërë një përcaktim që në qoftë se do kishte marrë një ftesë, do ishte bërë Fatos Nano, ai do kishte qenë një rast i mirë me disa argumentime. Jo të gjithë, po disa njerëz ishin të shqetësuar, ata thanë stonon kjo qasje e Ylli Manjanit, dhe të bën të kuptosh që jo, nuk është e vërtet që Nano është një figurë kaq e bukur dhe kaq e simpatike dhe idilike. Ka kontroversialitet të fort, pra kundërthënie, ka bërë goxha dëme bashkë me ca të mira, por qasja e Ylli Manjanit është një qasje e pa drejt, e pa ndershme dhe e kushtëzuar. E gabuar. Atëherë, qasja ime ndaj Fatos Nanës është thellësisht politike, përveç pjesës personale. Personalisht me Fatosin, 2004 mund të ke qenë hera fundi që kam folë me te. Për të heqë këtë dyshimin e personalizimit të gjësh. Se shqiptarët kanë qefë me thanë që, ama se të shqeja ti, Nano, se këpër nuk është këtë diskutimi. Diskutimi është njëri u ruan disa konsiderata, edhe personale, sigurisht, por thash, kontakti fundit është 2004, po. Po mirë, nuk është këtë diskutimi. Të kërkoj një ndjes, me që se diskutohet zotin Nano, është i rëndësishëm ka qenë kryeministri i këtij vendi. Tani, vim bëjmë analizën politike të gjës. Unë mendoj që politika ka nevojë për filozofinë politike të Fatos Nanos, që lidhet përgjithsisht me tolerancën dhe dialogun politik. Janë dy elementë bashme vulgaritetin e shakas dhe harresat e rëndësis institucionale të shtetit? Pak më parë ne folëm për gjuhë rretja apo për gjuhë jo etike. Kemi shkuar në ekstremitete që ajo e Fatosit në duket një lule. Ato të kohës Fatosit ishin absolutisht një lule. Bjem dhe akord për marveshën e fjales. Ato pa ullësit, apo pa moral shmërit, kupton se këtu ka një problem shumë të madhë dhe gjykimi. Përgjithësisht, gjykimi publik nuk është i sinqertë. Të thonë ty pse ke vilë, në fakt rrej vetë në vilë. Ose të thonë ty që pse mban kondicioner, në fakt është vetë në kondicioner. Dhe këtu ka një problem shumë të madhë në raport me kritiken. Që që, u mendo që mjedisi politik ka nevoj për atë Fatos Nanon e tolerancës dhe Fatos Nanon e nëzitësit dhe dialogut politik. Politika nuk fletë më, nuk bashkëpunon. Dhe më thonë, kjo është një problem shumë i madhë. Tani, a i bën do të Fatos Nano i sotë, mësë jam garanci. Sepse nuk është në qëndër të diskutimi tonë Fatos Nano si Fatos Nano, sepse kultura e ti, qasja e ti, simpatike... Dhe për mua, Fatos Nano është universitet politik. Asni problem, pa dyshim. Krasuar me qëna kam parësut. Vetëm se Ylli ka një frikë të madhe në qarqet politike në Shqipëri, që Fatos Nano, me largimin e ti nga Partia Socialiste dhe shitje blerjen që ju bë Parti Socialiste me Zotin Rama dhe heshtjen dhe largimin dhe kur ka folur gjëra të cilat nuk janë në nivelin e shkollës politike të ti. Ishin jashtë zakonisht jo vetëm të mlefosur apo dhe jo të mësushmërisht të artikuluara në bas të nivelit e pritshmërisë të ti. Që nuk të pritje në këtë këndvështrim si me thënë të këtingëllon në fakt që ti i bën ati një nderë duke i bën një qarqaf dashamirës në Facebook unë tënë në fakt, që je i lejuar plëtsisht. Në vitin 2001, arsyeja pse u detyrua PS-ja që të bënte dushkun, ishte zgjedhja e presidentit. Dhe në aso kohë, ka qenë ambicjet e Fatos Nanos, zgjedhja e presidentit. Dhe ambicje e cila u pengua nga dy persona. Kjo ka qenë Ilir Meta dhe Edi Rama. Dhe të dy këta persona kanë vazhduar të pengojnë të gjë. Fatosi nuk menagjoj do të mlefi në pas 2005-ës. Nuk arritë të menagjonte për fatë keqë të ti, për kalibrin që a i përfajtësonte, i ka bërë dëmë vetës më tepër, por unë prapë mendoj që socialistët ja kanë bërë që Fatos Nanos të gjithë. Okej, tani vim pak të këty. Unë vërre që ti je i, nga pipamja e analizës politike, njerëzit të mbështesin, naturisht ka dhe nga ta që së të duan, po kjo është kështë sport tani më global, dhe është e përqme. Shpesojmë është nga urejnë, dashurit janë... Ti e një njëri politik me gjitha të, për më vërësi se i një jurist shumë i mirë, tjera tjera ke qenë minister, ka përpamja teknike, angazhojsh me qështjet bëdha, e këshme radhë, po
LSI-a nuk më duket, dhe po flas për GPS-in tënd politik tani. Okej. Okay. LSI-a nuk mendon se ka ndonjë interes për të marrë një bombë të brendshme që të hapi telashe e të kohezionin shumë të fragile që e ka deri momentin që do rikthehet Meta. Partia Demokratike ka qëllimin që të kthejnë krye zotin Berisha. Partia Socialiste është në atë gjendje që është bomba do t'i ndihet mbas disa vjetësh. Çfarë ndodh me këtë GPS-in tënd politik? Çfarë ndjen kjo aparatur e mençur në këtë sekond? Shiko, unë ndjej këtë gjë, nevojën për të tërhequr, për fat keq, sepse struktura sociale në Shqipëri është dëmtuar keq. Është dëmtuar shumë rënd, është janë përmbysur shtresat. Dhe, domthonë, ka shumë njerëz që thonë që atë bëjmë diçka të re, por në fakt nuk është kollaj gjë e re. Dhe nuk ka të bëjë shumë me sistemet zgjedhore apo me çfarë bëjnë të tjerët, por ka të bëjë me konstitucionin social në vend. Shqiptarët kur vjen te puna te vota janë tifoz. Kjo është e vërteta. E para, e dyta, askush ne nuk kemi krijuar dot kulturën e njerëzve publik. Domethënë, ne bashkë kemi diskutuar dhe un kam thënë me shumë sinqeritet kush do ishin tre kriteret themelore të një deputeti. Dhe un i qendroj këtyre gjërave. Dhe vazhdoj po i përsëris fare shkurt. Një deputet, një përfaqësues politik duhet di të mbrojë një interes publik. Duhet të ketë dhënë prova që ky di ta bëjë interesin publik. E dyta të njohë hierarkinë politike kushtetuese në vend. Nëse është deputet, duhet di si kontrollohet qeveria. Dhe jo si varet ky nga qeveria. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe e treta, patjetër pastaj duhet të jetë duhet di të bëj ligje, duhet di të bëj ligje dhe kjo është ajo që mungon. Dhe këto lloj kriterësh përgjithsisht mungojnë politik dhe mungojnë edhe tek partitë politike. Kjo pastaj çon automatikisht te nevoja që shikoj, më mirë shif punët tuaja. Unë nuk jam për të rreqet tënde. Të falenderoj me gjithë zemrën që vjen në studio si gjithmonë. E gëzoj këtë moment dhe kam kuptuar që e gëzon edhe publiku. Faleminderit. Mirë, do të qëndrojmë tani tek